Horoskopi ditor 6 janar 2024 parashikimi astrologjik shenja e parë dashi ju përqen njerëzit që nuk kanë frikë të flasin me mendjen e tyre. Një individ i shfrenuar duket shumë interesant për ju. Kur jeni së bashku çdo gjë është e mundur. Merreni këtë mundësi për të planifikuar një udhëtim aventuresk së bashku. Do të keni një lehtësim eksplorimi. Demi, një transformim personal do të ishte çlirues. Në vend që të shqetësoheni për atë që të tjerë do të mendojnë për rrugën tuaj të re, vazhdoni të rriteni. Mos keni frikë të lini një situatë financiare të sigurt për atë që ju mbush me emocion. Kjo do të ishte një këshill shumë e mirë nga astrologët për botën tuaj. Binjakët. Ju keni nevojë për liri për të zhvilluar një ide kreative. Tregojani partnerit produktin tuaj. Shpjegojeni se do t'ju duhet më shumë kohë për të eksploruar këtë koncept. Qëndroni të gatshëm për t'u angazhuar dhe për të marrë pjesë së bashku në një funksion shumë të rëndësishëm. Gaforia. Zgjidhja e një problemi pune hap rrugën për një promovim. Njerëzit rreth jush janë të impresionuar nga gatishmëria juaj për të qenë një lojtar i ekipit. Në vend që të qasni problemeve nga një perspektivë egoiste, përqendroni në gjetjen e rezultatit më të mirë për të gjithë të përfshirët. Kjo qasje ka shenjë dalluese të një udhëheqësi. Luani. Është shumë e rëndësishme për ju të keni një partner romantik i cili ju inkurajon impulset tuaja tepër kreative. Duke ju thënë se është jo praktike të vazhdohet me shkrime, piktura ose dizajne, do të çonte në prishje të marrëdhënies tuaj. Ju jeni shumë të bekuar në botën artistike. Besojini misionin tuaj për lustrimin e talentit të papërpunuar mjaftueshëm. Virgjëresha. Mendja dhe zemra juaj po punojnë në një harmoni të përsosur. Merrni këtë mundësi për të ndjekur një rrugë të re për të bërë para. Kjo do t'ju mbush me entuziazëm. Gjithashtu, nëse jeni duke kërkuar për një investitor, afroni në një sipërmarrës i cili ka një histori suksesi me mbështetjen e ndërmarrjeve të caktuara dhe do të vlerësohet me meritën e idesë tuaj. Ndërkaq do të vijë me shenjën tjetër zodiakale që është Peshorja, por kjo do të jetë një kohë ideale për peshorët për të nisur një fushat promocionale ose një blog të mundshëm. Njerëzit janë shumë të përgjegjshëm dhe ideve tuaja kreative. Në vend që të përpiqeni të tregoni dhe të tërhiqni autoritetin e përfshirë në disa situata të mundshme, duhet të jeni më të fokusuar në atë që ju kërkoni më shumë. Akrepi. Për ju të dashur akrep, nëse keni menduar të filloni një karrierë të pavarur, kjo do të ishte koha më e përshtatshme për ju dhe për ta bërë këtë gjë. Ju do të jeni në gjendje që të vendosni orarin tuaj dhe të zgjidhni klientët tuaj. Ju jeni një punëtor i shkëlqyer ama me kusht që do t'ju jepet respekti dhe kompensimi që meritoni. Shigjetari. Ju e tërhiqni dashurinë si një lule që tërheq bletët. Ju kurrë nuk keni dashur një mënyrë jetese konvencionale. Marrja e një angazhimi romantik nuk kërkon që ju të ignoroni shpirtin tuaj të lirë, por çështja kryesore është të gjeni një partner që ndan të njëjtën dashuri me ty për aventurat. Briciapi. Ndryshoni mënyrën tuaj të jetesës për të përfshirë më shumë përpjekje shpirtërore. Ju keni qenë gjithmonë shumë ambicioz. Kjo ju kalon shumë kohë duke punuar, duke bërë para në çdo rast. Megjithëse keni bërë shumë përparim të admirueshëm, ju nuk keni më të kënaqur me frytet e punës tuaj. Dëshironi diçka më të thellë për t'u mbështetur. Është shumë e këshillueshme që të zhvilloni një marrëdhënie më të fortë. Kjo mund të përfshijë çdo gjë. Ujori. Një bisedë flirtuese të mbush me emocion. Nëse e vetëm, nuk do të jesh për një kohë shumë të gjatë. Për kushtimi jetës tuaj tek admiruesi inteligent, imprekt dhe simpatik, do tjetë pa i shumë e lehtë sa frymëmarrja. A jeni tashmë në një marrëdhënie? Rilidhni pasionin me një person që dikur ishit ndezur midis jush. Kaloni më shumë kohë cilësore me partnerin tuaj potencial. Peshqit. Standardet tuaja etike ju ndihmojnë të arrini suksesin në karrierë. Njerëzit gjithmonë besojnë për ju për më të mirën dhe në situata emergjente. Si rezultat i saj, ju kontribuoni në reputacionin e pastër të kompanisë. Nëse ju kërkohet të merrni drejtimin e një departamenti që lufton, pranoni me mirënjohje.
morali aty do tjetë jashtëzakonisht shumë i ulët. Të treguarit një shqetësimi për lumturinë e shokëve do tjetë shumë strategjike.